Cristian Mickovski është politikan i konsumuar dhe duhet të jap dorëheqje, kurse në Vëmëro DPMNE duhet të organizojnë zgjedhje brenda partijake për ndryshim të udhëheqësisë me qëllim që partia të demokratizohet dhe rivitalizohet. Kështu tha ish-ministri i punëve të brendshme Oliver Andonov, i cili bashkë me një grup antarësh të Vëmëro DPMNE-s shpallën fraksionin për rivitalizimin demokratik, i cili do të veprojë në mënyrë paralele brenda partisë më të madhe opozitare. Ova e povik do членството. Kjo është thirrje deri te antarësia që të bashkohemi, por theksoj, nuk bëhet fjalë për një strukturë paralele brenda Vëmëro DPMNE-s, nuk bëhet fjalë për një parti të re politike, nuk bëhet fjalë për strukturë të re politike në kuptim të paralelizmit, por për antar të Vëmëro DPMNE-s të cilët do të vazhdojnë të bëjnë thirrje antarëve të tjerë të partisë që të veprojnë si fraksion politik brenda partisë me të vetmin qëllim, demokratizimin dhe rivitalizimin e partisë, hapi i pari të cilit është dorëheqja e zotit Mickovski. Andonov shtoi se Mickovski bëri gabim të madh kur e përkrau kandidaturën e Danel Arsovskës si kandidate të pavarur për qytetin e Shkupit, duke pasur parasysh numrin e madh të antarëve të Vëmëro DPMNE-s. Vëmëro DPMNE është parti që pas regjistrimit të ri të antarëve numëron rreth 40.000 antarë dhe nuk mund të gjejë kandidat për kryetar dhe duhet të përkrah kandidat të pavarur. Këtë që po ndodh sot e parashikova se do të ndodhë. Nuk jam fallxor, por vetë logjika politike e tregon këtë gjë. Kryetari Vëmëro DPMNE-s Cristian Mickovski mohon se kishte fraksion brenda Vëmëro DPMNE-s dhe thot se partia është e bashkuar dhe unifikuar. Nuk mund të them se brenda Vëmëro DPMNE-s ka fraksione. Njerëz të tillë mua më ndryshojnë tashmë 4 vjet e gjysmë, ndërsa Vëmëro DPMNE është gjithnjë më e fortë, më e bashkuar dhe më unifikuar. Ashtu do të jetë edhe në zgjedhjet e parakoshme parlamentare me fitore maksimale, me shumicë në kuvent. Për të nuk do të harxhoj kohën për të komentuar. Ndryshimin e Cristian Mickovskit nga pozita e liderit, para rreth 2 viteve e kërkuan edhe funksionarë të shquar, por nisma u shua para disa muajve.